Shtetet e Bashkuara të Amerikës shprehen të shqetësuara për mungesën e përfaqësuesit të tyre diplomatik në Shqipëri. Shqetësimi është artikuluar nga sekretari amerikan i shtetit John Kerry, i cili në mënyrë të vazhdueshme ka kërkuar të jepet fund kohëzgjatjes së emërimit të ambasadorëve amerikan në një sër shtetesh, mes tyre edhe Shqipëria. Më tet korrik, sekretari i shtetit John Kerry në një shënim të tij për dëmin që po i shkaktohet SBA-s nga mungesa e ambasadorëve në shumë vende të botës, shprehe se pa ambasador janë edhe vende strategjike europiane si Hungaria, Turqia, Republika Çeke, Moldavia dhe Shqipëria. Pa autoritetin e një ambasadori, ne nuk mund të merremi plotësisht me zyrtarët e niveleve më të larta në vendet ku vlerat e përbashkëta demokratike janë të kërcënuara, thekson sekretari amerikan i shtetit. Në këtë kuadër, John Kerry kujton se ambasadorët janë në linjën e parë për t'i dhënë hov shkëmbimeve tregtare mes Shteteve të Bashkuara dhe vendeve ku ata kryen misionin diplomatik. Kerry i kërkon Senatit që për të çdo përkatësie politike të mendojë për të ardhmen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe t'i hapë rrugë emërimit të tyre. 43 ambasadorë të Shteteve të Bashkuara janë bllokuar në Senat nga republikanët e opozitës. Mes tyre është edhe ambasadori i propozuar për në Shqipëri, Donald Lu, i cili do të zëvendësoj Aleksandr Arvizu. Kohët e fundi demokratët që kontrollojnë Senatin i bën një ndryshim historik rregullores së Senatit, sipas të cilës emërimet presidenciale me përjashtim të atyre për në gjykatën e lartë mund të miratohen me shumicën e thjeshtë me 51 vota nga 60 që parashikonin në rregullat e mëparshme. Republikanët ishin zotuar se do të bllokonin të gjitha emërimet e reja të presidentit Obama për të bërë trysni administratës të jetë më transparente për ngjarjen e Bengazit, ku nga sulmi ndaj konsullatës amerikane në Libi u vran 4 persona, mes tyre dhe ambasadori amerikan.